Fair. Që kanë dallavera. Ta kaloj Jack. O dallavera. Për të Një bëj sekond. sekond, sa Çka ta ka? afroj. Hudhe, hudhe, hudhe. Hudhe, hudhe. Oh! Ore, ama Po mirë di që u trem, po unë pse u trem me vonesë. Po, E di pse u trem me vonesën? Ej, u trem Se u trem ky pash, po ky çapati. Se unë zakonisht trem me O vonesë. lale që modere. 2 sekonda me vonesë e trem. Po jo, me shashka bukur çfarë po bëni. Pa kaloi plagër aty dhe tremë mi qik. Pa më mos ja fut kot. E sa në lecesh me këta se ne këto gëzojmë për vit të ri e qa të gëzojmë? Qa për të hongë me për të pika plota. Ne hajm për ditë, hajm për ditë. Prandaj jemi këtu ku jemi. ne. Pa, E disa jam lut tjere, merë i birë, merë i birë, s'du me pi, tha, s'du me pi, s'du me Duket. merë i birë. Duket, More do kanoset vogël sa më ashtu. Se nuk kam qenë mirë me stomakun, po ne. Zot. Çe keni bërë ju? Maro. E, po si po kaloni një herë, hajtë gëzuar një herë. Po kënaqemi, po kënaqemi. Gëzuar, gëzuar, hajde, hajde. Gëzuar e çuna. Gëzuar, gëzuar. Çe e bota, keni shtrua se keni Po, shtrua? po, duke ngrënë jemi mur. Një sekond, një sekond, një sekond, një Tu sekond, kam shune. një sekond atë. Maj, mos e një sekond. E, e, e. Qa, qa, më mos hidh më? Shpejt, shpejt, se Oj non shtat zan, me i fëmijë të vogël për dore. E, e, o. Ore, ore, a! O, o. Mos e trem malla, se çof ty se më çan ndodhi. Po tremën s'ka gjë. Burgë për burra ato. Po unë s'kam frikë, po duke ti. E na fal, na fal se pa dashje, e vazhde. Ore, pse treme që vetëm 2 sekonda me vonesë, A nuk e vazhde si kuptoj. boni gjona tragjike u trem fëmia, a vazhde se Qa ne thot? kena kalu. Se pa dashje e bëri po. No ne, të lutem shumë se ke bën e zbor në kotën vit. Po mirë valla, nuk rrini në shtëpi të hani në gjell, festoni pra. si gjithë tjerët të burr. Ç'a bëni? Që na hongri që mdreke. Pastaj mos hidhni ashtu se janë paligjshme, do ju arrestojnë. Kush e nën dëgjoni blem edhe. Që kanë të talishë, si morëm Qa, këtë. qa veni blet amon? Ke sotiri, vetëm se na i solli kështu ai, na i dha poshtë asaj. Po, Kujt, i ere? kishte kështu, i kishte të fshehta. Shef aty, ke jo. Va ne sotiru i thom ne ke cigare kam, ne e ca fishek zjarre, na i dha. Ishte gjatë hapme. Në kod. E, po ç'a bën ndonjë gjë? Ne që e po presim fillojnë këta fishek Po zjarre. lane, e morët veshe? Ah. Ça? Do bëhet festë e madhe këtu, ere, ke sheshi. Oh. Po. Kur, ere? Do kërcasin koncerte gjëna, muzikë. Fishek zjarre do vinë njerëz. Po, ere. mirë, mirë, shumë mirë. Po bësh kur do gjë. bëhet kjo tash herë se? Po tash ne kena dalë që tash edhe do ikim për një orë, sa ajo për një dy orë fillon. Ah, mirë. Që ti në të parët, e ke Pa. parasysh. Po ku e morët veshë këtë gjë? Po si ku e morën veshën? Tash Thoja çik. Ah. shiko tash. Ah. Landi. Ka Instagram. Ah. Pa. E, Landi ne- ka Instagram Landi? Kishe kishe nxjerr njoftimin. Landi 1960. O, Si- si e ka? o, do lavera, tani, a, tani do, themi Landi ndonjë gjë kishe për nxjerr kishe nxjerr njoftim Landi. Shikon si ja puna tani. Ah. E qa bjande kja. Çfarë? Ata hongsha zemër. Ola, ba, hep që kripë. Asa një. Mos i su se E, kam O, bën ti? o, do lavera, Sa mirë Në Ndë do lavera. E? Ne. Lese, iku, lese mos. Ha. Po. Sa, po, sa aty do dilja. Ku Qa? e morët veshë do Që, bëhet ku do fest dilni? pra? Ku e qenë? Ku e kishim laf atë? Ku e kishim llafin? Me këm lart, tha. Pa pa, e, ti këtë kas ky, unë risha jashtë, se ishte edhe ne ishim në atë njëfshin të lagje. Po që atë Po të shifshe. qesh më toni. Ne ishim në Shkozet, Gjen deti. pa ku ke aty ka pjesë këmbimi për Peugeot atje. Oj kanal me kallamishte. Po. Edhe ma thanë, do më thënë, sa kalu kanalin, oj kështu për pjesë. Po atje s'kishte dryn ajo. Kur hyj me non, up up up. E këtë. Çe ti thosh? Kishin edhe qenë ata. Çe të shi, çe ti bësh? Ore, lam ke festa që do bësh o burr. Po, bravo. Një sekond, një sekond se po kalojnë një tre pleq. Një sekond. Hajde, Jo, mos e pleq, lëni. se Kap, gjynaf. Pa një sekond, Xhironi një këtë, sekond. xhironi këtë. Një sekond. Qiteni aty, jepeni rakipit. Një Ore, sekond. fal. Pse po Një vjen si era djegme? Boj si kështu, boj si kështu, sikur se ke menje. E në kështu, mama, çe ti bësh? Zoti mo. Një, pra ne Jo, pastaj- jo, jo. I, o, ua. Treme këtë rajde? Po, Se se kisha kokën këtej, për në kishë mënën, me gjithë pash. O, do o lavera, sa u nese. trema i gjyshe. Nuk Që na ke, tha që gjë. ke, se se hodhëm ne, ne nga 30 ca vjeç, ky, Ke? unë më pak. E hodhën të çuna dere. Se ti ka qenë e kalamor, ne e kena hodh. Po, O, Se kam në zoti respekt ma. për ty, po të kisha një. keni qenë në partizan jo. Po. Çfarë? Ua. Partizan jo. po. Do bëhet i festë aty pisa që nuk e di domethënë. Ore, më po s'na that ku e morë vesh që do bësh e fest, pa Tashi, hajde. Ah. shiko tashi, Landi ka Instagram. Po, kishe nxjerr Landin në Instagram, e Ke kuptova. Instagrami kishte bën follow njonës. Po. Ah, se kishe nxjerr story. Kjo tashi punon bashki. Ah. Kjo punon bashki tashi për plaku kësaj rregullon bicikleta. Po. Edhe? Po, Këtë ke rruga që Malsafa aty. qa dhua? Pa. O, ai te cepi aty? Ke pacet, ke pacet. Ke qenë ke pacet. Ka gjen ka hëngër. Nuk e pasi se janë përballë qimos. Kujt më? Ke qimot me këto lëngjet e frutave. Çfarë qimoja? E thonë qimo. Ah, një gjë frutash. Kot kot. A se na ka drove. I i prishet tash biçikleta plakut tim. Aha. E, ne ku Shko te babi kësaj. Jo, po se nuk nuk ka se ju prish se kishte kafshu diskun, kamerdare. Rrofa dilje? Po si s'ra? Po se s'e kam parë, ne po të. Po se ka ikë në Gjermani, ka vajt ke vajza. A do të gjej gjë nuk më merresh vesh. Rudina, që ka qenë e vogël që shiste ty? O çuna, Rudina që po. Na duhet të vazhdojmë që ka të gëzuar dhe vit të mbarë, vit të mbarë inshallah. Hajde se lidhem më vonë po që. Loneni kamën ndezur që ta ashtu, të japim në Po po, ndezur kena gjithë ne tash. Rudina u martu tash me një senegalez. Pa. Senegalez. I paska halli mas. Jo, që halli. Që çfarë lidhje ka? Që po martohet, se martohet për halle. E, për letra. Po për letra, pas Me, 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 me.